Do të mbesim të ndërruar shikues ende brenda temës së njëjtë, pra në këtë pjesën e dytë të programit do të flasim për ditën botërore kundër dohanit, një ditë që shënohet që nga viti 1987 në shumë vende të botës, pra 31 maj njihet si ditë të tillë, sigurisht për të ngritur ndërgjegjen dhe dijen e qytetarëve për pasojat që sjell dohanpirja. Ne flasim shpeshherë për dohanpirjen aktive, po e dim që sigurisht dohanpirja pasive është pothuajse po aq e dëmshme sa edhe dohanpirja aktive. Dhe ne në Kosovë kemi edhe ligjin kundër pirjes së duhanit në përvende publike, e dim që zbatimi nuk është se është ashtu më së miri mundshëm. Të fokusohemi tek kjo pjesë me mysafirin që kemi në studio, është zoti Ibrahim Tërshnjaku, drejtori i Inspektoratit Sanitar të Kosovës. Pra, mëngjes mi shtërdhët. Mëngjes mi shtërdhët. Flasim për këtë temë në zbatimin e ligjit, sa i përket këtij aspekti, sepse për pasojat që shkakton duhanpirja, pothuajse i dim gjithë. Jo gjithë, si më thonë, i përmbajmë atyre këshillave të mjekëve, të profesionistëve, ata që janë duhanpirës. Ndoshta unë do të filloja këtu me këtë fjali, çështja e informatave të dhëna, që shumë të rinj kanë njohuri, sepse nuk po flasë për moshën pak nga 25, por të rinjet të gjithë kanë informata shumë të sakta për duhanin, por nuk janë të vejdisuar për të mos konsumuar duhanin. Problemi fillon që nga mosha 15 vjeçare, kur aty kemi problemet shumë të mëdha me nisjen edhe të veseve, edhe më të rënda për narkomani dhe për të tjera. Dhe këtu është problemi se me edukim të vazhdueshëm shëndetësor, me vendisim të atyre, ne mund të zbatojmë më mirë dhe ndoshta edhe me metoda dhe teknika tjera. Pa marrë parasysh, ligji, dispozitat ligjore i parashohin të gjitha ato rregullat të cilet duhet të konsumojnë duhan, ata të cilet nuk duhet të damtojnë, ata të cilet nuk pinë duhan, do më thënë sepse edhe ceket duhanpirja pasive ndoshta është konstatuar se është më dëmshme se ajo aktivja. Ne si Inspektorat Sanitar, që nga fillimi i miratimit të ligjit, vërtet me një përkushtim jashtëzakonisht të madh, kemi arritur që ta informojmë gjithë opinionin publik, posaçërisht subjektet afarisë të hoteliere, që është hyrë në fuqi një ligj shumë specifik, një ligj i cili është në të mirë të qytetarët të Kosovës, si në aspektin shëndetësor, por edhe ato në financiar, që në bazë të kalkulimeve që i kemi bërë ne, kemi arritur që ta informojmë opinionin publik që një vesë i këtill i shkakton dëme shumë të mëdha, shumë të rënda. Po, zoti Tërshnjaku, për këto informacione, fëmijët kanë përshtypjen i marrin sigurisht edhe gjatë shkollës fillore dhe shkollës së mesme. Tjetër është informacioni, po tjetër është vendisimi, sepse këto janë temat të cilat unë nuk jam shumë i thirrur. Po të fokusohemi pak te zbatueshmëria e ligjit. Konkretisht te zbatimi i ligjit, e dim që kemi ligjin tash disa vjet në Kosovë apo jo, dhe patnisur të zbatohet goxha mirë dhe mirëshim si shembull edhe për vendet e regionit edhe tutje, pasi në vende shumë të zhvilluara. Tashmë jemi bërë njëjtë pothuajse. Nuk është se ka një zbatueshmëri. Po lidhemi me informatën dhe vendisimin. Për të vendosur gjithë subjektet duhet të penalizohen, duhet të marrin gjoba nga organet, nga autoritetet gjyqësor, nga inspektoratet. Unë duhet jam shumë korrekt në raport me kolegët e mi, inspektorët qendror, të cilët janë angazhuar me një përkushtim shumë të madh, dhe kemi arritur që të dërgojmë flet paraqitje në gjykat, dhe të gjitha ato flet paraqitje të dërguar në gjykat janë vonuar ose kanë mbetur të parashkruara. Dhe ky është ajo problemi kryesor ose pika e zezë e mos zbatimit të ligjit. Në momentin kemi zbatuar shmërin të ligjit në për subjektet afariste aty ku shqehen, në për shumë subjektet. Edhe kjo varet më shumë prej vullnetit të pronarve të atyre subjektet nëse sa prej rreziku që ufan. Në shumicën e restoraneve aty ku shqehen nuk konsumohet duhan. Problemi kryesor është të kafe barët, të cilët këto po e rritin përqindjen shumë të madhe të mos zbatimit të ligjit. Për ndryshe, në të gjitha subjekte tjera, ne kemi një ndryshim shumë të madh kulturor, që është bërë me vitet të tëra me plot akter tjerë, që unë i falenderoj të gjithë, sepse për shqoni ligji për kontrolën e duhanit, kudo,
ka qenë vërtet maratonik. Nuk mund të themi se mund të zbatohet për një ditë, për një javë. Ky ligj duhet ta ketë një aktivitet permanent. Për çfarë kemi ligjin? Është që nga vitit 2014. Po në vitin 2014, për shembull, ato ditët e para. 2014, ka qenë situacion, në muajt e para, në ditët e para ka pasur një zbatueshmëri shumë të madhe se sot. Kështu që kjo që po e thoni problemi i vetëdijesimit të qytetarit derisa të penalizohemi, sepse është njësoj sikur te komunikacioni. Edhe ligji për komunikacionin është me vite tëra, me 10 vite andej. Mirë, për qytetarët edhe pse kanë pas informata ata gjithmonë kanë bërë shkelje. Prandaj, unë mendoj se me penalizim, edhe pse çështja e penaltive e masës së xhobës nga të gjitha subjektet janë ankuar se janë shumë të larta. Po që kanë zgjedhjen që ta zbatojnë ligjin edhe nuk marrin xhobë. Gjë me të cilën ne ta informojmë opinionin se ligji për kundërvajtje dhe ligji për procedurat administrative e ka lehtësuar atë, sepse në qoftë se paguhet xhoba brenda afatit kohor, ajo mund të jetë përgjys nga që mund të merë një gjopë me të ullët. Mirë, po inspektoratit sanitar kam betur i vetëm. Një dërë problemet më të mëdhaja është sepse inspektorët qëndror, 16 nga inspektorët që kemi arritur që të bëjmë aktivitete edhe gjatë kohës dimrit, edhe verës, edhe pas orarit punës. Mirë, po problem tjetër është se komunat, ndoshta edhe me problemet tjera komunale në përqedhin e detorëve dhe të stafit atyre, edhe nga kryetarët e rinjë dhe ata të vjetër, nuk kemi pas mbështetje politike. Nuk ju rëndimua sa duhet, po. Pra, mbështetje... Atë jasin konkretisht, dhe të Tërshnjaku, për shumë, që nga viti 2013-2014, kur ka nisur të zbatohet ligji, sa dënime janë shqiptuar? Shumë. Në gjithë Kosovë. Edhe pse janë dërguar fletëparaqitje në gjykatë, unë mund të them kashi fletëparaqitjeve të dërguara, ndoshta është vetëm as 5% nuk është i realizuar. Nuk me numër, me shifër. Por tani unë nuk mund ta kalkuloj tash numrin. Në vitin 2014 kemi dërguar 200 fletëparaqitje, në vitin 2015-2016 më duket se janë dërguar diku 150, 80, 50 fletëparaqitje të dërguara. Janë një numër brenda vitit. Brenda këtyre viteve po flas. Po që janë shumë pak apo? Jo, nuk janë shumë pak. Janë shumë pak, zoti Tërshnjaku, nëse kemi parasysh që një sol dasmash ke më shumë se as persona brenda një nate që konsumojnë. Shqiptarë, na kemi pas probleme sepse kemi pas edhe thirrje. Mirë, po aty ku është gjetur duke konsumuar duani, duhet me prova materiale. Është vërtet që ndoshta mund të jetë konsumuar duani, por gjatë kontrollit nuk kemi hasur dhe nuk mund të marrim masa pa pasur një provë materiale për të shqetuar gjopë. 150 dënimi janë shumë pak për një vit? Jo, për një vit. Për një vit nuk janë shumë pak. Po një lokal, sa klienti ko? Për shambull, mund t'i ketë 200-300? Në një natë? Nuk po e kalkuloni mirë. Jo, po e kalkuloni, zoti Tërshnjaku, se ne jemi klientë atyre lokaleve dhe shumë që ndohë. Êshtë e bollshme një numër ka që i mathe i fletëparaqitjeve ta marrim shembull në Kosovë, sepse ajë aksion nuk bëhet, kur bëhen aksionet, janë tjera fletëparaqitjet e dërguara, por në përgjithësi gjatë një sezonit, sa mund të konsumohet, ta marrim shembull nga janari deri në mars, të dërguohen 50 fletëparaqitje nuk janë pak, sepse kur kalkulohen në anën tjetër, ato janë të gjeturat. Dhe nga të gjeturat... Ato të gjetura në bazë të, si më thonë, inspektimeve jo shumë kontrol... të shpeshta që ju i keni bërë. Shqoni, unë tash, unë derim tani i folat gjitha ato parregullësit, nuk do thotë që vetëm inspektorati sanitar është përgjegjës. Është edhe ai arsimit i punës, i tregut, do të thonë... Po, atër më mirë është të thoni që nuk keni kapacitet për ta mbikëqyrë ligjin, apo jo? Sepse ligji është... Për ta zbatuar ligjin. I ndarë me kompetencat e ndryshme. Dhe më thanë, nga inspektoratet, nga autoritetet, nga policia, nga gjithë ato, dhe unë mendoj se ju duhet t'i pyetni edhe ato autoritetet tjera, por sa i përket inspektoratet sanitar me përgjësi, shumë të madhe morale e ligjore, thamë se vërtet kemi qenë të angazhuar maksimalisht. Unë personalisht jam një së bashku me grupin me të cilin edhe me koordinatorë dhe në grupe punuse,
jam njëri më I zëshëm që ky liç vërtet të fuqizohet dhe ta ketë ndoshta lavdën më të madh. Shoqëria kosovare sot sa a mund të themi që po zbatohet ky liç ose jo? Një kështu kemi vetëm rramjet të mos zbatueshmërisë tek kafebarët dhe ato mund ta pranoj nuk e zbatojnë. Në shumicën e rasteve ata nuk janë. Edhe ato që zbatojnë deri në një orë të caktuar pas orës 22-23 nuk e zbatojnë. Ne kemi kryer, vazhdojmë të kryejmë aktivitete. Jemi zotuar se prap në shtator do të kemi një aktivitet të shtuar në... Jo gjatë verës? Po, në sezonën e verës konsumohet duani në ato hapësirat e hapura në për terasat e ndryshme dhe jo brenda, kjo është një përqindje shumë e madhe e zbatueshmërisë, por në kohën në motin, kur prishet moti, atëherë fillon mos zbatueshmërisë. Edhe të këto statistikat të njerë, so nga këto dënime janë të subjekteve afarisë dhe so të individve? Me përqindje të parave. Problemi është, më shumë është të kë personat përgjegjës, se sa të kë subjektet afariste, sepse edhe personi përgjegjës ka obligimin ligjor të menagjimit të gjithë asaj që fash penalizohet, ndërsa të kë personat fizik kemi më pak, sepse qështja me persona fizik është më komplikuar, pa prezencën e policisë, nuk mund t'i merët letë njoftimi, nuk mund kemi probleme domethënë të cilët autoriteti po bën ndesh me qytetarin, nuk kemi një vedi qytetare që në raport me autoritetin të jetë më korrekt. A e ka obligim? Nuk e ka obligim. Të jetë korrekt. Si më thonë, të jap letërimin, të jap të dhënat. Po, këtu është problemi i qytetarëve të Kosovës sepse gjithmonë duhet të jetë edhe polici, duhet të jetë edhe dikush tjetër për me qenë më efektiv në aksion. Po ju në për aksion në shkoni zakonisht me polici? Po, zakonisht në orët e vona, po, shkojmë me polici, e falenderojmë, dhe më thënë, kapitenin Vazdim Surdulli, i cili ka qenë gjithmonë pran autoritetit tonë, ka qenë vërtet një ndër ata operator ose polici, të cilët vërtet kanë angazhuar stafin e tyre. Ne kemi kryer shumë aksione me policinë e Kosovës, edhe në këtë drejtim, dhe më thënë, më shumë kemi qenë më afër me policinë se ndoshta edhe me autoritetet komunale. Ju thatë që keni nevojë për provë apo jo para se ta shqiptoni një dënim? Jo, ne. Inspektorati është edhe gjykata është ajo është provë materiale, një fotografi, një pamje, për shembull e kemi parë ato pamje në parlamentin e Kosovës ku konsumojnë duhan brenda atyre hapësirave të mbyllura dhe vetë deputetët që kanë miratuar një listë të tillë. E tani është provë? Është një nuk është në kuadrë të kompetencës tonë, është në kuadrë të kompetencës e inspektoratit punës. Unë mendoj se pasyra më keqe, edhe ndoshta trendi i mos zbatueshmërisë e ligjit, po fillon nga koka. Nga koka. Institucionet. Unë mendoj se për të zbatuar këtë ligj, duhet mbështetje nga kryetari i vendit, nga kryetari i parlamentit, nga kryeministri, nga të gjithë akterët tjerë të cilët do të në mbështesin në zbatueshmërinë e këtij ligjit. Ku do në botë, pa një mbështetje shumë të madhe. Dhe unë mendoj se edhe nga profesionistët shëndetësorë, nga onkologët, pulmologët, nga shoqatat e ndryshme, nuk kemi pasur ndihmë. Në Irlandë dhe vendet tjera, aksionin edhe ngritjen e vetëdijesimit edhe zbatueshmërisë ligjit e bëjnë elita shëndetësore. Dhe për fat keq, elita shëndetësore është ndoshta pika e zezë ose përfarsimi më i dobët i zbatueshmërisë. Shkak se nuk bashkëpunojnë, a ka jo që zbashkëpunojnë, po gjithë profesionistët shëndetësorë në vend se ta edukojnë brezin që mos të konsumojnë duhan, ata konsumojnë ndoshta edhe në vendet e tyre të punës duhan. Por që inspektorati duhet të bëjë punën vetë edhe në ato rasti? Shëndetësor. Edhe inspektorati shëndetësor. Inspektorati jo sanitar. Si inspektorat sanitar, po? Vetëm inspektorati shëndetësor ka kompetencën në brenda institucioneve shëndetësore. Po në fakt nëse flasim për pasojat e duampirjes janë shumë të mëdha dhe flasim vazhdimisht dhe llogaritet dikon rreth 60 milion njerëz vdesin në çdo vit nga përdorimi 6 milion? 6 milion. Njerëz vdesin çdo vit nga përdorimi. Jo 6 milion, 6 milion. Nëse thash 60 kërkoj falje, po. 6 milion. Pra që janë tepër shumë. Kjo statistikë na flet shumë apo jo? 6 milion njerëz të vdesin nga përdorimi i duhanit në nivel global është tepër. Vdekshmëria edhe në Kosovë mbas disa të dhënave mendohet se është shumë e lartë. Dhe nga pasojat që ka duanpirja janë kalkuluar edhe një çmim lidhur me
pagesën e barnave të cilët konsumojnë personat me smundje të ndryshme nga si pasojë do anpiljes, por unë kam një të dhënë se vlera e ose shporta konsumatorit të Kosovës harxhohet dikunt në 250 milion në vit. Në vit nga duhani. Domethënë problemi i duhanit, po. Dikunt 250. Domethënë edhe aspekti shëndetësor, edhe ai financiar. Është vërtet shumë I lartë, sepse kjo ndërlidhet pastaj edhe me tajtimin e matutjeshëm, që ka një kosto vërtet shumë të shtretë dhe prapë vdekshmëria. Një ndër brengat më të mëdhaja është sepse rinia kosovare ka filluar të konsumon duhanin dhe si një ndër ato hulumtimet që në bë dhe që janë shumë zhgënjyse, është që nga mosha 15 dhe 18 vjetë, dhe gjinia femërore ka arritur të nivelizohet me gjininë mashkullore, dhe më thënë dallimi është 0.8. Ka një hulumtim për këtë, apo? Po, është bërë nga Instituti Kombëtar një hulumtim shumë I mirë, dhe kemi vlerësuar se fokusi më I madh I edukimit të brezave është tek të rinjet, e po sa sërish të gjinia femërore. Po, I besë njerë të gjoba, të Tërshnjaku, po ju thatë që sigurisht gjoba është e lartë apo jo për subjektet afariste edhe për individet. Dhe kjo është një ndoshta një prej arsyeve që nuk po gjen zbatim. Po përveç kësaj çfarë duhet bëhet tjetër në mënyrë që ky ligj të gjej zbatim, mbasi të ulen gjoba të krijohet. Unë mendoj se I gjithë I përbashkët I gjithë çelësi I suksesit është mbështetja politike, marrja me seriozitet nga kryetarët e komunave se ne tani në Kosovë I kemi disa kryetarë të cilët Unë I falenderoj personalisht për gjithë atë kontributin. Nëse ke një shembull, po pa tjetër do t'i them shumë transparente, është kryetari I drenasit, zoti Ladrovci. Shembull për të mirë në këtë Po për të mirë, tani kam dëgjuar edhe për komunën e Vushtrisë, që kanë treguar një gatishmëri për zbatuar ligjin. Kush më skeqi, na e thoni edhe këtë? Por tani ne e kemi pas dikur mirë, por duke mbështetur Prishtinën, Prishtina është më keq. Në kuptimin e asaj. Institucione publike? Jo, te kafe barët. A kafe. Mendova edhe në për institucione publike, sepse kryetarët duhet të nisin gjithçka brenda institucioneve që u theqin. Ato institucionet janë shembull mandeja dhe lokalet e tjera. Pra, duhet të kemi është tani edhe e angazhuar edhe Mitrovica si është problemi në Gjilan që nuk kemi inspektor sanitar dhe ajo tani do të rregullohet edhe ajo çështje, por Në shumicën e qyteteve, unë mendoj se kryetari e ka rolin e kryesor për të zbatuar ligjin. Pra, është ai I cili do të vendos rregullat me inspektorët komunal në rastin. Ju lutem në bashkëveprim me inspektorët qendror, inspektorët. Ne jemi të I kemi treguar të gjithë kryetarëve, të gjithë inspektorëve se jemi të gatshëm të mbështesim në çfarë do kohë me inspektor nga qendra dhe të tregojmë vërtet se në Kosovë zbatohet ligji. Unë kam parë efektivitet më të madh të vetë gjykatave apo jo kur përfundojnë. Ju lutem ato janë mos ketë një parashtim. Ju e dini se lëndët e ngarkuara në gjykat nganjëherë unë mund ta them edhe sepse ma kanë thënë edhe shumë gjyqtarë se mos e kritikoj gjyqësorin, por është shumë e vërtetë se kanë lënd shumë të dhe nganjëherë edhe injorohen lëndët për duanën, që është për të ardhë keq. Ndoshta edhe kjo është një ndër problemet kryesore. Dikur ne kemi bërë një bashkëpunim me Këshillin Gjyqësor për t'ju dhënë prioritet çështjes që mos vazhdon trendi I mos zbatimit ligjit. I parashkrimit të lëndëve, apo jo? Dhe mos parashkrohen lëndët. Nuk e di nëse është përshtypje personale, po ju më ndihmoni me këtë aspekt, po kam përshtypje që se po flasim për ndërgjegjësimin e shoqërisë për pasojat e duampirjes, po kam përshtypje që në për familjet tona tashmë kiet më shumë kujdes, apo jo? Në ambientet e tyre, ku krijojnë pasojë edhe vendet të posaçme, ose në balkone, ose ndonjë dhomë ata që kanë hapësira, ku pije duhan. Unë mendoj se ka ndryshime kulturore. Ka ndryshime pozitive. Ka ndryshime, ka trend të rritjes. Ky ligj është vërtet shumë specifik. Në asnjë familje në Kosovë, në bazë të dhënave, sepse unë flas për duanin edhe në për raste ngjarje të ndryshme familjare. Besoni që askund në asnjë familje nuk konsumohet brenda duani. Dhe kjo dikur ka qenë një trend I keq. Kjo ka qenë normale, jashtëzakonisht I keq, por sot askush nuk e konsumon
dohanën në shtëpi. Ose shumë pak, mos themi askush se ka. Unë nuk kam dëgjuar dhe kam hasur me dohanë pjesë që pinë nga 4 pako dohanë dhe më tregojnë se ata asnjë cigare nuk e konsumojnë. Tash nuk e konsumojnë para antarëve të tjerë të familjes. Që është e padrejtë realisht apo jo? Është një vetëdijsim dhe duke u vetëdijsuar na do të kemi ndoshta në vitet e tjera, në vitet në vazhdim, ndoshta një trend pozitiv. Pra ideja është të niset nga familja, të merren shembuj pozitiv nga familja, duke kaluar mandej në institucione lokale, ku do të vetëdijsimi niset nga familja. E vërtetë. Shumë faleminderit zotë Tërshnjaku që ishit. Unë jam i mirëseardhur dhe i uroj duan pirësit që ata të jenë më të vetëdijsuar, më korrekt në raport me ligjin. Ne si inspektorat nuk do të shëmpe, do të vazhdojmë aktivitetet ndoshta edhe me një intensitet më të lartë. Shumë faleminderit edhe një herë, të nderuar shikues, do të mbesim brenda temës së njëjtë edhe për pak minuta, por ja kaloj tani fjalën e ditës dhe ju sërën shumë më tepër rreth kësaj.